Hop oh, hop you okay, can come to about let be let ah. over. <coughs> Qui che ne marca tu ship. Che contact? Ferati, ferati ferati. Ai fu come come. Çeliyorsun. Keni 2 senda aty, bërë enda? Që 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 që, gjithë. Gjatë një patë që gjënë. Që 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 që? Si e si kam prukë e Të jetosh në një barak ku varëforia dhe kushtet ekstreme të jetesës kanë arritur kulmin, nuk është e vetëmja padreci e jetës ndaj familje Savdi në qytetin e Gostivarit një grua e cila prej 20 vite e me shumë së mundje, një bashkëshorti cili në gjëndje jo të mirë shëndecore, sakrifikon për të siguruar të ardhëm për familjen e ti, një djali pa pun, një kosish duhet të kujdeset edhe për nonën e ti. Kjo është historia trondit se familje Savdi, ku e vetë një ardhur është një ndime vogël sociale. Lirka 27 vjeqare e cila kam betur po thuaj se pashikim, tregon me dhimdje se saj vështirë është jeta e saj, në barakën ku ajo jeton, ku qdo gjë që bje jash futet brenda, me një zëtë njërur dhe një frimë të lodhur dhe loto që nuk indalen, ajo bën apel për ndim duke kërkuar që dikush të ndimoj duke e strehuar diku. Sa dhe meni ne këroj, kërkush në këndimon, kërkush. Am njaftojnë këto pare që i merë një pishtetit për, për, për ndimën që o ajep, për të shkun mjek, për të të bëhë halvet vetës, ose se duhet edhe ushqimi pas taj? Po, e në ushqim duhet, e në shtekë si duhet bëjme për operacija gjenë shkup, atë duhet të pagohet bolnica, a për multiplex kleroza, si e më sëmon, pi kamët, pi durët, a gjenë nuk, nuk pagohet bolnica, në qërat bolnica gjithi pagojë. Problemi më i mathe e cili është tjetëson zonjën avdi është shikimi i sajtë të cilën për 20 vite e ka humbur deri në 90%. Për operacion më kërkojnë shumë para, në gjdo ditë po përbale me mungesën e ushqimit, e ku më mbetë të mendoj për gjeqen e një shumë e të madhe parash për operacion. Ta më thanë se duhet të apë një termin e në qëkujtë të bëjmë operaci pra pikë senin, këtë senin qëtë rëupa. Sa do të kushtu e kjo operacion? A keni pare për ta të bërë këtë për? Jo, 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 s'ko me nuk më zanë kur gjë, kur do bojmë operacija të Nuk du të rejnë nuk di kur gjë. Ajo operacija të bojtë 300-400 euro, nuk e ti. Mo të rejnë s'di kur gjë. Qaq, a terma atë shkoj, ma shtrejnë të shkoj, nuk shkoj terma. Nuk du të terma, kuj di si të bojmë. Kështë të barësi më ka shkrujet ashtë. Edhe pse në gjëngje të rëndë shëndecore, e o ka dhimgje më të madhe për gjallin e saj, i cili ka mbushur 25 vjetë, e kurse kushte që kanë ata, ta, i saj nuk mund të mendoj për martes, s'kemi banjo, s'kemi dhom tjetër, nuk jetohet kështu, thot lirka e cila ka shpres dhe prend dimën e gjithë se cilin nga ne. Në kom jetë këto ma, gjalli në kom 25 vjetë, ajë nuk punon asë kërkondi, asë burin nuk punon as kërkondi, meni ne kërroj, En e në gjalli në no kapon, 25 vjetë, e në të martojt, ku të martojt gjalli? Më më duhet i zmetë, ku të martojt këto? Asë të bajnë, asë në vitore, a ju në shë adonë, ku të martojt unë gjalli? Me një ne garojnë, që, që, akon për të gradë një që, që këto ke ajë, ke burektor janë apin, ke flepë, përërë të anë të bëjmë. Nuk kom. A social në nuk me ndonë për mu për një banes, një gasonjerë të më apin, bare të dali piktur një banjë të komë bare. Pra ndet lutem nërzive kush ka insanët në të mdimojnë pak. E për lotur së qaronë se shpeshu ka ndodhur që të flinë në mbrëmje me barku bosh. në boshë. Thënë ka ndodhë që të bini në mbrëmje, në gjumë nuk keni për të hangërë. Po, po, nuk om, nuk om, valë dhe bilaj Bashkëshorti i saj Isman Abdi, 56 vjeq dhe me një sëmundje të shëtjerit që 8 vite, ka haruar vetën dhe lu që të ndimojnë për bashkëshortën e ti. Ismani pas taj shtonë saj dhe djali ti, janë të gachëm për të punuar nëse dikush dhe ju kishtë afruar punë. Ajo është i vetë dishëm dhe nuk kërkon dim për shtëpi, por për ushtime për të shëruar bashkëshortja, dërsa hapë frigoriferi dhe një shporet elektrik, e na tregon se me qka ushtjen familjen e ti. problemi është financiare për barnet. Në godon, a, ju nuk kini për banese, për vëzën ka kjeverika, a dhe e rëgullë vetune. Kush është humën, shqiptar, mislimon, në duhet, punohet për barnet, vetëm për qoqen, dhe për ushqim nëse ka problem. Në godon, këtë Kod më kanë dhënë populata, nuk këm pasë përët. Bajnë nuk kam, si sa qoqa, që gjatëj. Del jasht, atë e delë edhe fugin kënë atë më dhe, bëgjën që atëri. Edhe atë e lanë, amë këpëton. Që kjo është problemi, nuk duke të një që për popolatës shqiptare. Kusë është humën, kusë mundën dimone, për mu, jo, për së Se me 4.000 në ato nuk janë kur gjo. Unë i që 6.000 në në vetëm banar dhe bjejë. Edhe si të sonë 3-4 dit, në doktorë, në këpëton, që e që në shkupë. A, se ka 6 mundë të ja. Më japë kur një në edhe nuk është jetë jet, jo. Shepni me dhe shepni. Të dhe qeni nuk jetën. Ja. A unë i prona që i për dimje kush është mislimon punohet për ushkim për, për barna. Unë nuk jam sakat. Ta ka nuk dimën unë. Se unë vetë kam pion pëndor edhe pra pion pëndor. Një kibuk dhe qesë. A me nga hapa së më kalë. Një qinë gjashmi nërë vetëm një gjithë Ju personalisht dhe gjallë ju i cili është 25 vjeqë, a do këshqë i punu, a keni kërku uh, punë? Po një gjekëm punu më me këtë me kom, me këtë komë si jam që kështë, s'ka problem për punë, me frigo më në. Dy bashkëshortët të cilët janë bi 26 vjetë në kuror, i takuam të vetëm në shtopi në qoftë të se atë kështu mund të aquajmë. Një barak e rethuar me 4 mure, me krevatin në të cilën lirka po i kalon vitët e fundit dhe me disa medikamente të cilat vetëm jasë gjasin dhimtje në përdiqme. Nga familja Abdi u larguam me shprese në qytetin tonë. Egzistoj njërës human të cilët do t'indimojnë zonjës Abdi dhe familjes sësaj.